marrëdhënia ekonomike e gjithë familjeve dhe bizneseve shqiptare është në një fazë shumë kritike, të ardhurat e familjeve janë në rënje, por njëkohësisht edhe biznesi, gjendja e biznesit shqiptar është shumë e keqe. Unë do të theksoj uljen e madhe ose mbylljen komplet të bizneseve në gjithë Shqipërinë dhe gjaja më kryesore është ulja e biznesit vogël. Numri i bizneseve të vogla ka ardhur gjithmonë e më shumë në rënje dhe në mbylje dhe kjo për shkak të taksave të rriturat, të detyrimeve tatimore, por edhe klimës që niqet ndaj biznesit. Nuk ka një klim që t'i japin mundësinë biznesit ta ushtrojë atë lirshëm. Pra, të bëmit biznes nuk është i lirshëm në Shqipëri. Dhe konkurrenca pa nevojshme është një nga arsyet e uljes së bizneseve, pa fol për uljen e konsumit familjar, që është edhe kjo në arsyet kryesore. Janë edhe disa profesione që po përfundojnë shkollat e nalta, po tentojnë që të largohen dhe të shkojnë të punojnë jashtë kufive. Në një kohë që kjo është një kosto e madhe për gjithë ekonominë shqiptare, sepse ekonomisë shqiptare një student i kushton gati 500 euro në muaj, dhe kjo është një humje që i bëhet ekonomisë shqiptare, pra ka investuar në vite për shkollimin e fëmijëve dhe studentave, nxënësave, dhe kjo është një humje e cila nuk i kthehet më Shqipërisë. Këto janë humjet që po i bëhen në vazhdim, pra na edhe Partia Demokratike me programin e vetë ka një kthejs rënjësore në drejtim të fuqizimit të ekonomisë shqiptare, në drejtim të lehtësimit të kostove për buxhetin familjar, por njëkohësisht edhe lehtësimin e të bëmit biznes. Në mënyrë të tillë, kena uljen e çmimit të energjisë elektrike, uljen e çmimit të karburantit, kemi vendosjen e taksës 6-9% dhe të gjitha këto ndikojnë në buxhetin familjar, në rritjen e konsumit. Njëkohësisht janë lehtësitë për biznesin. Pra, mundësia e të bëmit biznes lirshëm, duke mos pas inspektoriate të vazhdueshme që vinë her pas here vetëm me gjoba për bizneset, duke pas një ulje të kontributit të sigurimeve shoqënore nga 15-9%, duke vendos taksën e 6%, të gjitha dhe këto janë lehtësi për biznesin dhe mundësi së ti për zhvillim, për formalizim dhe për zgjanim të punësimeve. Një raport i përvitshëm i Bankës Botnore që bëhet për doing business, ekonomia shqiptare renditet në ato në nivellet e që ka pas në vitin 2012. Pra na kena një stagnacion, bile edhe një regres në zhvillimin e ekonomisë dhe në tërheqjen e investimeve të huja. Asnjë investitor i huaj nuk vjen më në Shqipëri për të bërë biznes, meqense na kena shumë probleme në fushën e prokurimeve, në fushën e korrupsionit, kena shumë probleme në fushën e pronësisë, gjëra të cilat nuk i kena realizuar dhe për të cilat na edhe po penalizohna edhe në integrimin evropian.